nga sekretari përgjithë shëmi i partijës së liris zëllit e di Dhe pa dëshmi, presidentin e partijës së liris zotin i lirmeta, i diktuar nga mafia ndërkomtare, anti-shqiptare, dhe i urdhëruar personalisht nga Edi Rama, është një akt shumë i rëndë, që konfirmon rënjen totalit të shtetit ligjorë, ka pjenë përfyti dhe azjesimin total të drecis të vendosur në shërbim të narkoshtetit dhe të agendave personale, politike dhe elektorale të edi ramës. Ky vendim i turpshëm, i neveritshëm dhe i papranushëm i Gjukatës Komtare Kundër Opozitës që konfirmonë rëshkitjen totalit të Shqipërisë, në diktaturë nuk është gjithë tjetër, vetë se vijim i agresionit të pastër terrorist, të narkoshtetit dhe mafjes ndërkomtare kunder presidentit Ilir Meta, partisë e liris, opozitarizmit të vërtet, pluralizmit politik dhe demokracis, që u konsumua sot edhe në salën e gjyqit, nga terroristi Altin Dumani, prokurori Kalp dhe ish hetuesi i diktaturës Arben Kraja. Akti shumë i rëndë dhe mafios, i burgosjes politike të presidentit Meta, pa prova, pa fakte dhe pa dëshmi, që vjen fill pas skenarit o destabilizues për eliminimin e ti fizik dhe rëmbimin e dhunshëm, provon kriminalizimin dhe kapjen totale të institucioneve të drecis nga ramaforma që janë këthyër të animë në vrasës me pages të opozitës që edhe sot botërisht morën urdhrin teorist nga edhe rama për vrasjen e kundërstarve politik gjoja për logari të miqve të huaj. Presidenti i partijës e liris, Zoti Ilir Meta, është sot i burgosur politik. Vetëm për shkak të qëndrimeve të ti shumë të drejta, shumë të qarta, të vendosura dhe parimore, institucionale, politike, patriotike dhe qytetare në mbrojtje të interesit komtar dhe sovranitetit të Republikës e Shqipërisë, të shtetit ligjor, të qështjes së detit dhe të mbrojtje së pak kompromisë të kufive të Kosovës, sigurisht edhe kundur Balkanit të hapur, si edhe përshkak të denoncimit të vendosur dhe të pak kompromis, me guzim dhe kuraj të inkriminimit dhe korupcionit skizofrenik të edhiramës të narko shtetit dhe të narko drejtsis. Partia e Liris duke shprehur qartësisht solidaritetin dhe mbështetjen e plotë dhe shumë të vendosur me presidentin e burgosur politik, Zotin Ilir Meta, vion me intensitet intensitetet lartë aksionin e saj politik në ndrejtimin dhe lidershipin e ti pavarësisht gjëndjes juridike të Zotit Meta. Partia e Liris është më e vendosur se kur të intensifikoj shumë fish aksionin e saj politik dhe në teren për denoncimin e krimeve dhe korupcionit skizofrenik të narko shtetit për t'i ofruar një alternativ të vërtet mirë qeveriseje, të drejt dhe humane të gjithë shqiptarve në përmjet 5 prioriteteve tona madhore për 4 milion shqiptar plus. Edi Rama dhe katicat e ti kanë kaluar tashmë zdo vitë kuqe, nda e vetëmja alternativë për partijin e lirisë dhe opozitën e bashkuar dhe të vërtet, mbetet për balja dhëmë për dhëmë dhe pa mëshirë me ta dhe me narko shtetim. Palenberit, pyetje.